Atëherë 100 deputet janë prezent. Procedojmë me votimin e projektligjit mbi ndarjet buxhetore për buxhetin e Republikës së Kosovës për vitin 2026. Votojmë tash. Atëherë konstatoj se me 66 vota për, 32 vota kundër dhe 5 abstenime, Kuvendi e miratojnë parim projekt ligji numër 10 L001 mbi ndarjet buxhetore për buxhetin e Republikës së Kosovës për vitin 2026.